Schädlings anzünden. Madam Court Officer, please. Gjykatësi, zonja sekretare, paraqit në London, ju lutem. Sekretare, mirë dita të ndërë gjykatës, kjo është çështja me numër KCCBC 2020-07 për kërkesë specializuar kundër Hysni Gucatit dhe Nasim Haradinajt. Good morning. Mirëdita të gjithëve, mirë se erdhët. Ka ndryshime në ekipin e prokurorisë? Prokurori, mirëdita, në rregjull, Benjamin Dinton nuk është stazhier, nuk është në sot, po të tjerët janë. Gjykatësi, faleminderit zoti Riz, avokati nuk ka ndryshim. Gjykatësi, zoti Warboys, avokati nuk ka ndryshim. Gjykatësi, zoti Bakli ndodhet me ne përmes videos. Zoti Bakli, na dëgjoni mirë? Avokati, po, mund të dëgjoj shumë mirë. Gjykatësi, faleminderit. Vërej për proces verbalin se zoti Gucati dhe zoti Haradina janë të pranishëm në sallë. Ti kthem fillimisht kërkesës që ZPS ka dorëzuar dje. Për dijenit të publikut do të jap një përmbledhje të historikut të çështjes. Më 5 nëntor 2021, trupi gjykues urdhëroi mbrojtjen të bënte të ditur brenda 5 deri 8 ditëve pas zgjidhjes së të gjitha çështjeve sipas rregullit 102-3, nëse kërkonte të bënte kundërpyetje të mëtejshme dëshmitarëve të ZPS-s. Më 7 dhjetor 2021, trupi gjykues mori vendim në lidhje me çështjen e fundit pas zgjidhjes sipas rregullit 102-3. Më 8 dhjetor 2021, mbrojtja e Gucatit kërkoi rithirjen e dëshmitarëve 4841 dhe 4842 që janë zonja Pumper dhe zoti Jukic. Dje, më 9 dhjetor, ZPS dorëzoi një kërkesë në lidhje me kërkesën e zotit Riz për shtrimi protokolluar ZPS-s me numrin F-485. ZPS-ja parashtron se nuk ekziston asnjë bazë për rithirjen e dy dëshmitarëve sepse së pari nuk ka indicie nëse ndonjëri prej tyre ka DNA personale për informacione në materiale të rregullës 102-3 dhe së dyti, në bazë të provave të mbrojtjes, të cilat janë parashtruar dhe dëgjuar, është konstatuar tashmë se asnjëri prej dy të akuzuarve nuk është shtyrë në kryerjen e krimit. ZPS-ja kërkon trupit gjykues ose mos lejimin e marrjes më tej në pyetje të këtyre dëshmitarëve ose rregullimin e rithirjes së tyre me kufizime të mposhme, që së pari mbrojtja të vendosë në dispozicion paraprakisht një përmbledhje të objektit të pyetjeve që do t'u bëjë këtyre dëshmitarëve dhe të lidhjes së objektit të synuar me çështjet që ngrihen para trupit gjykues. Së dyti, të gjitha provat që kanë të bëjnë me materialin e rregullit 102-3 të merren në seancë private, dhe së tretit të mos lejojnë pyetje për asnjë temë tjetër. Pikë së pari i kërkoj zotit Riz nëse ka ndonjë koment për këto parashtrime. Avokati, së pari, ne nuk e pranojmë atë që thuhet këtu se nga ZPS-ja se dëshmia e zotit Gucati nuk e mbështet pretendimin për shtytjen e kryerjes së krimit. ZPS-ja ka keq kuptuar në këtë rast. Sikur shtrëngimi është një element domosdoshëm, nuk është shtrëngimi element i domosdoshëm për shtytjen e kryerjes së krimit. Ne në parashtrimet tona të përmbyllëse do ta bëjmë shumë të qartë që janë të suksesshëm pretendimet për shtytjen e kryerjes së krimit. Shtrëngimi nuk është një prej këtyre elementeve apo të dëshmive. Gjithkohës ne kemi kërkuar që të ecim shpejtësi dhe e falenderojmë trupin gjykues për të. Kemi kërkuar që mos kemi vonesa, por të jemi dhe fleksibël, për shembull, lidhur me faktin që ZPS-ja nuk i ka përmbushur plotësisht detyrimet për nxjerrjen që në fillim të këtij procesi, apo deri në momentin kur përfundimin në mënyrë të rregullt i dëshmisë nga ana e zonjës Pumper, apo që nuk e kanë kryer detyrimet e përnxjerrjen para përfundimit të dëshmisë së zotit Jukic. Ne kemi rezervat dhe shqetësimet tona. Ne i kërkojmë trupit gjykues
ta nxisin të rëgjikohet që, më falni që ta nxisë më tej procesin, por duke pasur parasysh që të rëgjikohet është fleksibël, është përgatitur për të qenë fleksibël, ne kemi ndjekur pikërisht këtë mënyrë pune, shpresojmë që këtë ta kemi bërë me qëllim që ky proces të bëhet në mënyrë sa më të shpejtë dhe efikase, pavarësisht nga vonesat që ka shkaktuar ZPS-ja, duke qenë se i kanë kishë kuptuar në mënyrë të përsëritur detyrimet e tyre për nxjerrje, dhe ende nuk e kuptojnë edhe objektin e plot të pretendimeve për shtytjen e kryerit të kripit. Për të ndihmuar në këtë aspekt, dhe mbështetur në vendimin e fundit procedural, që është marrë nga trupi gjykues, këto materiale na janë nxjerrë vetëm dje, më falni, vetëm par dje, kërkandis, dhe si që është kërkuar vazhdimisht trupi gjykues, është që të kemi këta, ne, më falni, e kemi kërkuar rimarrën e pyetje të nesërmen e marrës e vendimit, jo për të pritur deri në 5 apo 8 ditë, si thuaj vazhdimisht. Gjithashtu, ata duhet të jenë në dispozicion duke qenë se punonjës të ZPS-s, kjo do të dajë mundësi neve që të eksplorojmë sa më qartë, se ku që ndërëm për të ndimi për nëzitje në kryin e kripit. Kjo reflekton edhe jurisprudencën e gjykatës evropiane për të drejtët e njëriut, është telbësore, kur ngrihet për të ndimi për nëzitje për kryin e krimit, prokuroria të përmbushë si nëzjarje, ashtu edhe të vendosë në dispozicion edhe ata dëshmitarë të cilët janë në gjendje të dëshmojnë për aspektet për të cilat kanë lidhje me pretendimi për nxitje për kryerjen e krimit. ZPS-ja, nëse ZPS-ja përmbush apo jo udhëzimin e trupit gjykues në përputhje me jurisprudencën e gjerë dënjës, i takon ZPS-s, sa i takon vendosën të dispozicion të këtyre dy dëshmitarve, dhe si pas kërkesës që trupit gjykues nga ka bërë për të kërkuar këta dy dëshmitarë në përputhje me kufizimet e vendosur nga ZPS-ja, sa i takon pistës së nxitjes në kryerjen e krimit, ne për këtë arsye kërkuam rithirjen e këtyre dëshmitarëve. Mund të jetë kështu siç thotë ZPS-ja, këta dy dëshmitarë nuk mund të na ndihmojnë në këtë pistë. Ne do ta marrim vesh, të mërkurën kur të bëjmë pyetje. Nëse nuk mund të ndihmojmë, kështu qoftë, dhe ne do bëjmë parashtrimet tona kur të vi momenti i duhur. Por ZPS-ja dhe procesi gjyqësor që paraqitet para kësaj gjykate nuk na ka dhënë mundësinë që të ngrejmë siç duhet pretendimin për shtytjen e kryerjes së krimit. Nëse mund të asistojnë apo jo, do ta shikojmë gjatë pyetjeve që do t'u bëjmë të mërkurën. Unë synoj që pyetjet që do t'u bëjmë atyre të kenë të bëjnë vetëm me çështjet që kanë dalë nga materialet e nxjerra pas dhënjes së dëshmisë të tyre në sallë. Unë nuk synoj që të hyjë një rrugë të gjatë për çështje të tjera që nuk kanë lidhje me këto materiale të nxjerra. Këto janë parashtrimet tona në këtë rrethana e ndërorë gjykatës. Nuk kam mikrofon gjykatësin. Avokati Warboys, nuk kemi asgjë për të shtuar, por mbështes të njëjtin qëndrim të mbajtur nga zoti Riz. Gjykatësi, faleminderit, zoti Halling. Prokuror, shumë shkurt të ndërë gjykatës. Argumentet që kemi dhënë në parashtrimin protokolluar dje janë argumentet të mbështetur në të drejtën materiale. Nuk ka asnjë kërkesë të mbetur pas zgjidhur për nxjerrjen në këtë çështje. Të gjitha janë përmbushur. Kufizimet që përmend mbretësi Gucati nuk e dim se ç'janë, por çfarë do lloj kufizimi është vendosur, do të vendosur në bazë të urdhët që ka dhënë trupi gjykues në lidhje me kërkesën e ZPS-s. Ajo që dua të përmend tani edhe ta theksoj është ka të bëjë me masën e kërkuar, nëse kjo do të ndodhë javën e ardhshme. Dhe sidomos sa i takon zhvillimit të seancës private për këtë material. Ne duam ta theksojmë se nuk ka hapësirë për gabim në këto materiale dhe mbërjen e pyetjeve për këto materiale. Këtë javë trupi gjykues i ka dhënë urdhë
urdhër mbrojtësit të Sobocatit për emrat që kam përdorur në deklaratën hyrëse se ka një parashtrim të protokolluar nga mbrojtja e Aretina që duhet të riklasifikuar sepse emri i një punonjësi që është redaktuar vazhdimisht tek vazhdimet tona është bërë i ditur në mënyrë të përsëritur. Jam për 14 redaktime. Këto materiale të rregullës 102.3 janë të jetë delikate për arsye të cilat janë diskutuar gjatë gjithë gjykimit dhe ne jemi të shqetësuar se mund të ketë kish kuptime retrospektive. Por mbase këto çështje janë shumë të rëndësishme për ne për hetimet të cilat janë duke zhvilluar prandaj dhe i kërkojnë trupit gjykues të zbatojë modalitetet të cilat ne i kemi kërkuar. Gjykasi, faleminderit zoti Haring. We've heard your submission. Gjykatësi, i kemi dëgjuar parashtrimet tuaja. Duam që të duam ta kqyrim të çështje më tej. Gjithsesi duam që vendimin ta nxjerrim sot, kështu që në mënyrë që të jemi përgatitur javën e ardhshme, shpresojmë që gjatë pushimit të ardhshëm do të marrim një vendim dhe do japim urdhë gojërisht lidhur me këtë. Sot jemi të gatshëm të vijojmë me dëshmitarin tjetër që është numër 1245, zotin Çel Gashi. Do të trajtojmë çështjen e deklaratës së tij, siç kemi vepruar dhe me të tjerë sipas duke ndjekur rregullat, duke ndjekur hapat e rregullës 124. Avokati zoti Bauden do të drejtoj marrën e pyetjet të këtij dëshmitari. Gjykatësi zonë sekretari, ju lutem shoqërojnë dëshmitarin për të në sallë. Good afternoon, Mr. Gashi. Mirëdita, zoti Gashi. Dëgjoni në rregull? Në rregull. Mirëdita. The court usher will... Asistenti e sallës së gjyqit do t'ju jap tekstin e deklaratës solemne, të cilin duhet ta betim cilin duhet ta bëni në përputhje me rregullin 142 të rregullores. Ju lutem, lexojeni me z tekstin e deklaratës betimit solemne. Si pas regullës 141, tipër 2, e ndërgjeshëm për anësine dëshmisime dhe përgjësis time ligjore, deklaraj solemnisht se do të them të vërtetën, krejt të vërtetën dhe vetëm të vërtetën dhe nuk do të mbaj të fshehtë asgjë për të cilën kam djani. Faleminderit zoti Gashi. Ulni ju lutem. Mund ta hiqni maskën. Mr. Gashi, if you wish, you can remove your mask.
Nëse dëshironi, mund ta hiqni maskën. Mr. Gashi, today we will hear... Zoti Gashi, sot do t'gjojmë dëshmin të uaj. Siç mund t'a dini, Zoti Badon do të flasë fillimisht, ai do t'ju bëj pyetje lidhur me deklaratën të uaj. Pastaj, trupi gjykues do të japë një urdhër të shkurtër lidhur me deklaratën. Pas kësaj, pjesa që do të pranohet nga deklarata juaj do të lexohet për proces verbal. Pastaj, Zoti Badon do t'ju bëj pyetje të tjera nëse do të ketë. Pastaj, përfaqësuesit, avokatët e zotit Haradinaj, mund të bëjnë disa pyetje. Pastaj, rendin do ta ketë prokuroria për të bërë pyetje. Si edhe antarët e trupit gjykues, mund t'ju bëjnë pyetje. Zoti Baldin vërson se pyetjet e tij do të jenë shkurtra mbas rreth 15 minuta. Prokuroria mendon se do të bëjë pyetje më gjatë, mendojnë gati 2 orë. Trupi gjykues mund të lejojë bërjen e pyetjeve plotësuese nga avokati i mbrojtjes nëse përmbushen kushtet. Ju lutem, përgjigjeni pyetjeve qartë me fjali të shkurtra. Nëse nuk e kuptoni një pyetje, lirisht mund të kërkoni personit që ju a bën pyetjen, ta përsërisë pyetjen dhe thoni që nuk mund thoni që nuk e kuptoni pyetjen ose mund të kërkoni sqarim. Gjithashtu, na bëni të ditur mbi ç'bazë dini faktet apo rrethanat për të cilat do t'ju bëjmë pyetje. Flisni afër mikrofonit. Prisni 5 sekonda përpara se të përgjigjeni pyetjes dhe flisni ngadalë në mënyrë që dhe përkthyesit të mund t'ju ndjekin. Gjatë dhënies së dëshmisë këtu në gjykat, nuk ju lejohet të diskutoni për dëshmin tuaj, për përmbajtjen e dëshmisë tuaj me asnjë person tjetër. Nëse dikush jashtë kësaj sale ju pyet për çfarë keni thënë këtu, na vendosni neve në dieni. Zoti Baldin, ju lutem pyetjeni dëshmitarin fillimisht nëse deklarata e tij pasqyron me saktësi atë që ai do thoshte në gjykatë. Pastaj trupi gjykues do t'ia japë urdhër lidhur me pranueshmërinë e deklaratës. Mund të vazhdoni. Avokati Baldin, mirëdita. Mirëmëngjes zoti Gashi. A mund të konfirmoni emrin, ju lutem? And your date of birth? Datlindja juaj është 5 prill 1966. Whether the witness could have act. Avokati, do doja që t'i jepnim dëshmitarin deklaratën e tij. Zoti Gashi, deklarata është e shtypur në të dyja faqet e fletës, pra në të dyja anët janë 3 fletë letër. I nderuar gjykatës, versionet në shqip dhe anglisht janë në ekran. Zoti Gashi, a na konfirmoni, ju lutem, që edhe paraprakisht ju zhën mundësia që ta lexoni deri në fund këtë deklaratë? You previously seen. Pra e keni parë përpara këtë deklaratë? E keni lexuar dhe jeni ndjeni të përmbajtjes, kështu? Faleminderit. Tani ju lutem kaloni në faqen e fundit, që është faqa e fundit, do ta tregojmë edhe në ekran. And in the copy në kopjen që ju keni përpara, do të shihni në faqen e fundit një emër, një nënshkrim dhe një datë që thot 15/2021, kështu? Ky është nënshkrimi juaj. And we've already kemi folur së bashku për përmbajtjen e kësaj deklarate. Dhe a mund të konfirmoni që përmbajtja e kësaj deklarate është e vërtetë? E vërtetë. And përmbajtja e deklaratës në mënyrë të saktë reflekton ato gjëra të cilat ju do të kishit dashur t'ia thoshit këtij trupi gjykues. Is that correct? Kështu është? Ndikon orës të 2, 3, 4, që të ka mundësi me konë pak gabim. Orës të konë. Paragraphs 2. E keni fjallën për paragrafin 2, 3 dhe 4? Apo?
për shkronja, apo për çfarë e keni fjalën? Shkronjë, që kam lezuar 2-3 edhe është 4 dikur është, shkun ka mësin 23 minuta, 40, jo 2-3 orë, ka mësin që vë gabim. Ashtë. Ju kutova. Your honor, I believe that's paragraph. Të ndërruar gjukatës, bëjt fjallë për paragrafin 14. Indërë gjë katërsh, qasja që u sugjerua dje, metoda që u sugjerua dje, dhe besoj se për këtë do të pajtojt dhe zëpëse dhe trupë gjëkuës, është që nëse do të aledzojnë këtë deklarat, ka disa paragraf të cilët nuk do të ledzohen, me të cilët ne propozojmë që ti trajtojmë për mes dëshmisë dhe ngojarisht. Kështu që unë propozoj që të ndaloj së rizuar në momentin e duhur dhe pastaj t'i bëj një, dhe në atë moment t'i bëj pyetin konkrete Zotit Gashi me lejen e trupit gjykues që të mos t'i lëmë për në fund të deklaratës. Nëse pajtoj trupit gjykues me këtë metod, mase mund të ndjek të njëti metod për paragrafin 14, pra të mos t'a lexoj paragrafin 14, në pas të kësaj që tha dhe Zoti Gashi. Gjykatësi Zoti Warbojz, është pranueshme kjo për ju? Avokati, pa tjetër. Gjykatësi Zoti Harling, prokurori. A i tha 2, 3 ose 4, unë mendoj se duhet të sqaroj dëshmitarët çdo pikë të deklaratës që nuk përputhet me atë që i mendoj se duhet të thënë. Pastaj ne mund të themi se cilat janë dy paragraf që ne nuk duam të lexohen. Gjykatësi, përpiquni të përcaktoni me saktësi se për cilën paragraf ka fjalën dëshmitari. Avokati, Zoti Gashi, kur përmendët, kur ju pyeta për përmbajtjen e deklaratës, nëse reflekton me saktësi dëshmin tuaj, përmendët 2 a 3 gjëra. Kur thonë 2 ose 3 gjëra, 2 ose 3, për çfarë keni fjalën? Për ato 2-3 që ju përmendët apo ka ndonjë gjë tjetër? Vetëm këto, e kam kaluar 2-3 orë, për shembull, 14, paragrafi 14 është. That was the one. Pra, ky është i vetmi ndryshim që dëshironi t'i bëni. Më me ditë ku, më së ma mropa. I'd suggest we find that. Gjukasi, sugjerojmë të gjejmë që tani. Paragraf 28. Paragrafi 28. Avokati të indërojë gjukatës më rejnë e trupit gjukues mund të bëjt e njëti proces edhe për paragrafi 28 dhe të mos lecë asë paragrafi 28. Gjukatësi s'ka mikrofon. Gjukatësi, pra paragrafët 14 dhe 28. Janë dy paragrafët të cilët ka bërë të ditur dëshmitari se mund mos jenë të sakt. Sugjeroj që paragrafi 428 të mos lexohen, po ti nënshtrohen pyetjeve nga pala thirrëse dhe kundër pyetjeve. Në rregull, Zoti Harling, prokurori. Për këto dy paragraf nuk kemi problem. Gjykatësi, në rregull. Mr. Gashi, then, with those... Avokati, Zoti Gashi, atër. A, më falni, kërkojnë ndjesë, ndërroj gjukatës, gjukatës vazhdoni. Zoti Gashi, me këto dy ndryshime që përmendëm, a mund të thoni atëherë që pjesa tjetër i deklaratës reflekton me saktësi dëshmin që do dojtë tjerë në gjukatës? To that, Mr. Ta thoni përgjigjen me zë, Zoti Gashi, lutë.
Faleminderit. Avokati ju kërkon ndjesë ndaj gjykatës. Kërkesa jonë atëherë është kjo, që të kërkojmë që kjo deklaratë të pranohet në provat gjyqësore. Gjykatës atëherë kërkesa u bë për të pranuar argumentimin e kemi bërë dje. Në bazë të këtyre argumenteve, trupi gjykuese pranon trupat gjykuese dëshminë e zotit Gashi në përputhje me rregulloren, me parashtrim paragrafe 16, 32, 34 dhe krahas kësaj edhe paragrafet 14 dhe 28, të cilat i rezervojmë për pyetje nga palathirëse. Trupi gjykuese vërejnë se ZPS-ja kundërshton edhe për pranueshmërinë në bazë të paragrafe 20 dhe 22, duke parashtruar natyrën e fakteve që përmenden në këto paragraf, do të paraqiteshin më mirë nga dëshmia edhe ngojarisht nga dëshmitari në sallë. Në bazë të parimit që dëshmia të dëgjohet në mënyrë ngojarisht. Paragrafi varen se këta dy paragraf kanë të bëjnë me deklaratën e pretenduar të hetuesit të ZPS-s lidhur me qasjen që policia kosovare ka pasur rësiju në dokumentet e sekuestruar dhe mundësin për të mbajtur këto dokumente. Në fakt, regula 154 lejon pranimin e deklaratës me shkrim që vërtet që përbën prov për veprimet të akuzuarve. Nëse përmbushën këto tri kushte, regula 154 nuk lejon pranimin e dëshmive që kanë të bëjnë me veprimet dhe sjelljen e të akuzuarve. Trupi gjykues e pranon se ka disa pjesë caktuara të deklaratës sipas rregullit 154 që mund të kenë bënë me çështje të cilat janë kontestuar në veçanti. In this instance the pants palathirëse mund të parashtoj për pranim një deklaratë si pasaj rregulli dhe mund të bëj edhe pyetje të tjera si palathirëse për çdo pjesë të deklaratës me shkrim. Trupi gjykues nuk sheh se ka themel për të veçuar paragrafët 29 dhe 20 dhe 22, më falni. Nëse ZPS-ja nuk bindet për përmbajtjen apo nivelin e ulësive të kësaj paragrafe, mund të bëjë kundërpyetje dëshmitarit. Trupi gjykues pra konstaton se deklarata përfshirë dhe paragrafet 20 dhe 22 dhe 14 dhe 28 është ka lidhje me çështjen dhe ka dhe vlerë provuese duke qenë se flet për veprime dhe sjelljen të akuzuarve në lidhje me akuzat e ngritura kundër tyre. Trupi gjykues vëren se zoti Gashi është i pranishëm në sallë dhe është i disponueshëm për kundërpyetje, si edhe për kundërpyetje nga prokuroria dhe pyetje nga trupi gjykues. Ai gjithashtu mund të a e gjithashtu ka vërtetuar se deklarata me shkrim reflekton me saktësi ato që ai do të thoshte me përshtin paragrafe 14 dhe 28. Prandaj trupi gjykues e pranon deklaratën me përshtin paragrafeve 16, 32, 34 dhe paragrafet 14 dhe 28 si dokument me shkrim, por sigurisht ati mund t'i bëhen kundërpyetje dhe pyetje në këtë sallë. Zonja sekretarja, ju lutem caktojeni një numër këtij materialin. Sekretarja ndërroi gjykatës këtë deklaratë dëshmitarit, merr numrin 1D9. Gjykatësi 1D9 pranohet me përshtimet që unë kam vërejtur. Mund të lezoni deklaratën zoti Baudin dhe si që sugjeruat, mund të bëni pauzë në momentin e duhur dhe të bëni pyetje për ato paragraf që nuk do t'i lezoni. Deklaratën lezon si më poshtë. Unë Çel Gashi do të them se në vim. Jam lindur në Dobërdol në komunën e Podujevës, Kosovë. Jam shkolluar në shkollën lokale. Jam shpërngulur në 1983 ose 84. Tani jetoj në Prishtinë me bashkëshorten dhe me djalin.
Në 1983-84, së bashku me një grup të shokve, janë përfshirë në mënyrë aktive në promovimin e çështjes së Kosovës. Në vitin 1985, kushëriri im ishte rekrut Jugoslav, i cili u kthye në familjen e tij i vdekur. Ishte në arkivoll të mbullur. Familjen time e udhëzuan që në asnjë rrethan nuk duhet të hapnin arkivollin para varrimit. Ne e ignoruam këtë dhe hapëm arkivollin për ta parë atë dhe pam që ishte qelluar dy herë me një plak të vogël hyrëse dhe një plak të madhe dalse, dukej që ishte qelluar nga pas. Ne si familje mendonin që përgjese ishte ushtria Jugoslave. Në mars 1987 më rekrutuan në ushtrinë Jugoslave në Vranë, Serbinë e ditëve të sotme. Qartazi mendoja që fati i kushëririt i më priste edhe mua. Po ashtu isha në DNI për rastin Aziz Kelmendit, i cili ishte vrarë. Pas rastit të tij, ushtarët shqiptar të Kosovës trajtoheshin ndryshe. Merreshin shpesh në pyetje dhe mendoja që mund të vihesha në shënjestër në çdo kohë dhe të lëndohesha. Ushtarët shqiptar shpesh zgjoheshin dhe merreshin për të pyetur nga pjesëtarët e ushtrisë jugoslave. Krejt çfarë dëshiroja të bëja ishte që ta përfundoja ushtrinë i palënduar. Trajtimi ushtarëve shqiptar e rriste nivelin tim të ideologjisë për një Kosovë të pavarur. Në vitin 1988, mu ofruan 3.000 marka gjermana që të riaktivizohesha dhe të merja pjesë në luftë. E refuzova këtë ofertë. Në vitin 1989-90, Jugoslavia filloi të shpërbohej. Në atë kohë punoja në një treg në Prishtinë, mora pjesë në protestat e studentëve dhe në grevat që mbaheshin. Në atë kohë, kjo ishte kauza ime e vetme derisa u takova me gruan time të ardhshme. Në vitet e 90-ta, shqiptarët largoheshin në mënyrë sistematike nga të gjitha format e punësimit. Më 10 shkurt i 1997 për shkak të afërsisë me Sejdi Ramën, i cili ishte pjesëtar i lartë i UÇK-s, hyra në UÇK. Kam qenë antar aktiv prej atëherë. E bëra betimin me një flamur shqiptar. Pikërisht në këtë ditë i mora armët për herë të parë dhe u armatosa. Ne konsideroheshim si çlirimtar nga serbët, të cilët u bën në shtypsit tan. Kisha shumë konflikte dhe probleme me policinë serbe. Ishim në përcjellje vazhdueshme nga serbët dhe kishim frikë vazhdueshme nga arrestimi dhe likuidimi. Në fillim të vitit 2017 u bërë antar i kryesisë së Këshillit Drejtues, 61 antar nga të gjitha komunat dhe antar i kryesisë rrethi i brendshëm prej 23 antarëve. Në atë kohë u bëra bashkëpunëtori ngushtë i Hysni Gucatit, kursa po ishte zgjedhur kryetar i organizatës së veteranëve të luftës shërbimtare të Kosovës, OVL UÇK. Dega ime e OVL-s ja dha voton unanime Hysni Gucatit. Me 7 shtator 2020, rreth afërsisht orës 10, unë isha me Hysni Gucatin, Nasim Haradina, Inflaton Klinakun, Taipe Miftarin dhe Elvir Gucatin në zyrat e OVL-s lartë. Taipe Miftar ishte shumë e shqetësuar, me që një pako ishte sjellur dhe ajo mendonte se mund të ishte bombë. Ajo na tha të gjithëve që ishte sjellur një paket, por ajo duke shumë e shqetësuar, kështu që të gjithë dolëm nga zyra, ku ishim për të parë se çfarë po ndodhte. Skena ishte shumë hutuese, disa thonin që paketa ishte bombë dhe kjo shkaktonte panikë. Me gjitha të, kur Nasimi shkoj të shikonte, ne kuptuam që në paket kishte vetëm letra. Sa po e kuptuam një gjithë tjilë, situata u qetësua. Shkova në recepcion, ku pash një paket, pak më të vogël se paketa e bananeve, në të cilën gjetëshin dokumentet. Këto dokumente kishin shkrim në gjuhën serbe përfshirë emra serb si Vukovic. Nuk e njihja këtë emër. Me gjitha të, e kam parë këtë emër shumë herë, sepse ishte përmendur në shumë dokumente. Të ndërruar gjykatës, nuk e di nëse mund të ndalës lezuar deri tani. Zoti Gashi, a është e vërtet që deri në këtë moment ju ishit në shoqërinë e Zotit Gucati Haradinaj dhe Zotit Klinaku? And you had with... Dhe kishit këtë paketën me letra me vete. And you were discussing. Dhe po diskutonit dhe të po shihnit për mbajtje në këture letrave. You yourself? Ju vetë keni lexuar disa për këture dokumenteve? A është e vërtet kjo? Ok.
Could you estimate how? A mund të jepni një vlerësim të përafërt se sa dokumente keni lexuar dhe sa kohë është dashur për të lexuar ato dokumente? Lexuar gjithë apo më në thonë kem lexuar disa. Ska pas. Ka gjallë një numër, vëllim e nazë, ka në thonë. When you say a few, kur thua disa, a mund të na japësh një shifër pak më të saktë? Ndoshta 5, 10, 20. Tham, pra përsërt. Nice. And how long did you take? Dhe sa kohë tu desh, sa kohë morët për ti parë të dokumente? Kom mund me kom pjesë pjesë, kom dalë dhe më thyrë, shto, dhe më, se më ka du më shku paket të Taibja me këshy pak edhe gjendë që ka, se aja ke shumë e fiksuar. So it wasn't one continuous... Pra, nuk është ishte një periud kohë pa ndërprerë, po ishte periuda më të shkurtra. Po ti marrësh bashkë të gjitha këto kohë të ndërprerëra, sa kohë bëhet para shumë? Pra, në qoftë se këto fragmente kohë i bashkon me njëra tjetrën, paka shumë sa kohë? 43-44 minuta e përpjet, pra fërse së pëmën me ditë sa, ka mund me konë, se me pjesë në damë në konë. So 30-40 minuta. Pra 30-20 minuta, 40 minuta, për gjithsej, kështu? Së jam fërti sakë, se është ku pak e gjotë, po pra fërse është ka mund me konë. Of course, thank you, Mr. Gashi. Sigurisht, falenderit, Zoti Gashi. Atëherë do të vazhdoj që të lexoj, mundem të ndërruar gjykatës, gjykatësi po. Deklarata avion si më poshtë, duke e shikuar paketën me dokumente, mendova me vetvete se si ka mundur ZPS-ja të bie në nivelin e Serbisë. Isha i hutuar lidhur me qëllimin e arsyes pse ishin sjellur dokumentet. Ne menduam që publiku kosovar duhet të informohej lidhur me përmbajtjen e paketës, me që kjo do të minonte dhomat e specializuara të Kosovës, DSK, i cili është organ që nuk e njohim si legjitim. Ne nuk kemi dashur të japim emra, vetëm kemi dashur të tregojmë publikut që Serbia ja ka dhënë informatat Hagës. Më 8 shtator 2020 të nesërmen, rreth afërsisht orës 11, isha duke pirë kafe me miq, por jo në selinë e OVL-s. E mora një telefonat për të kthyer në zyrë, por nuk e di arsyen pse. Kur ktheva, i pash 4 të huaj në selim. E kuptova që 2 prej tyre ishin nga Haga dhe ata ishin të shoqëruar nga 2 përkthyes, një mashkull dhe një femër. 2 përkthyesit u prezantuan dhe thanë se ishin nga Haga. Pren Marashi, kryetari i Degës OVL-s, ishte pranishëm aty. Njëri nga personat nga Haga ishte suedez, por duke si kinez, dhe ishte ulur. Tjetri duke i pak i tendosur, i trazuar, i shqetësuar dhe nuk pranoj të ure. Unë isha ullur për balë dhe mund të shihe që ishte dukshëm nervoz. Personi që qëndrote në këmpi ishte konfrontues. Faton Klinaku ishte i pranishëm dhe insistoj që personi të ullej. Personi tha që po ofron të siguri. Në anën tjetër, Fatoni u përgjigj duke thënë që ai nuk mund të ofron të siguri në zyrën tonë. Në fund, pastaj, personi u ullë dhe situata u qetësua. Të dytë, pastaj, pin kafe me ne. Personat kërkonin që ne t'ju jepnim dokumentet. Ne ju thoshim, thonim personave që nuk do t'ju jepnim dokumentet derisa të flisnim me një prokuror të Kosovës. Pasi të flisnim me të, atëherë do të vendosim se çfarë të bënim më tej. Ata vazhduan të kërkonin dokumentet dhe ne vazhdimisht u mohonim qasje. Hetuesi suedezi ZPS-s pastaj tha, mund të rrim këtu një muaj, por askush nga prokuroria e Kosovës apo policia vendase nuk do të vi pa aprovimin tonë. Në këtë kohë, kur hetuesit e ZPS-s ishin pranishëm, i thash Fatonit që ata duhet të shikojnë filmimet e CCTV-s kamerave për të identifikuar persona që kishin sjell dokumentet. Pastaj i telefonuam Hysni Gusatit, i cili ishte në Shqipëri në atë kohë, i cili tha që duhet t'ua jepnim atyre filmimin e CCTV-s.
Pastaj ata thanë që mund t'i mbarë dokumentet një muaj dhe pastaj u përmend që prokurori kosovar mund të lejojë të kishte qasen dokumentat atëherë. Ose me 14, ose me 15 shtator 2020, ne në OVL vendosëm që çdo sjellje dokumenteve të kësaj natyre do të bënim publike më njëherë. Sa jam në djeni, ne kemi postuar gjëra në Facebook për të konfirmuar këtë politik. Duke qenë kështu, gazetarët do të ftoheshin përmes e-maili që të merrin pjesë në konferencat për shtyp në të ardhmen. Më 16 shtator 2020, unë isha në zyrat e OVL-s me Taibe Miftarin dhe Elvir Gucatin. Isha ullur në zyrë me derë të hapur. Isha në djeni që një person hyri në zyra dhe u shfaq në derë. Duke i hutuar dhe i frustruar, isha i pari që e mora, që u mora me personin e panjohur, sepse Taibe ishte femër, kështu që nuk doja që ajo të ballafaqohej me të. Taibe ishte hutuar dhe friksuar dhe isha i shqetësuar për mirëqenien e saj. Qëllimi im ishte që të mos e lejoje të hynte në zyrat tona. Personi ende i poshtë lart nga restoranti tek hyrja ku gjenden zyrat tona. Doja ta pengoje që të mos hynte në zyrat tona. Personi pa njohur hyri brënda duke e mbartur një paket të madhe të cilën e lëshoj në dysheme. Kur dola të mere me personin, unë isha më afër personit dhe se sa vetë paketa. Nuk kam folur me personin. Pasi që e lëshoj paketën në dysheme, personi u largua në përmjet derës së njëjtë dhe duke i hutuar sa i përket vendodhjes së daljes. Personi ishte i maskuar, mbante doreza dhe ishte i të riveshur me rrobat të zeza. Ishte e pamundur të dalloje ndonjë karakteristikë identifikuese. Personi pastaj shkon në drejtim shkallëve të ushtuk. Fatoni ndoi që nga pas edhe u shkova pas fatonit, që friksohesha për mirëqenien e fatonit. Megjithatë, personi ishte shumë i shpejtë dhe doli nga ndërtesa. Ne ndoqëm pas një kati, por ishte shumë i shpejtë se sa ne. Nuk e kemi përcjell deri poshtë në katën për dhes. Në të vërtetë, kur u kthyem në zyrën tonë, të gjithë thanë se nuk ishte dashur fare të rrezikon veten duke e ndjekur atë. Fatoni dhe unë shkuam të shikonim nga dritarja, por nuk mund të shihnim në cilin drejtim shkoi personi. Edhe një herë, të nderuar gjykatës, a mund të bëj një pauzë në këtë moment dhe të qartësoj disa gjëra me zotin, me zotrin. Gjykatësi, po. Zoti Gashi, në këtë fazë ju ishit në shoqërinë e Zotit Gucati, Zotit Haradinaj dhe Zotit Klinaku. A është saktë kjo? And the box of papers that had been... Dhe paketa me letra që ishte sjell nga ky person që nuk njihej, u mor dhe u dërgua në zyrën e Justin Gucatit. A është saktë kjo? And you looked dhe juve i pat këto dokumente. A është saktë kjo? Like the previous delivery, can you... Si dërgesat e më parshme, a të kujtohet se sa dokumente ke parti vetë personalisht? Ta i bja kënë këgja shumë estesume dhe kem shkua të me thoi morë, mi qëtësue. Se gjithmonë jena kënë ma shumë jena interesu për qështën e sojë, se sa ajo kërë që ardhëm, pak ajo kërë ma estesume dhe në vduftë me shkuën, me dhe në koraja, edhe me thonë që në tjetë me e qëtë me, edhe me qituj me dhe me pikështë. So once again, you weren't... Pra, edhe një herë, ju nuk është se keni shpenzuar një kohë të pa ndërprerë për të parë dokumentet. A është ky qëndrimi juaj, të po thoni? A mund të na jep një vlerësim të përgjithshëm se cila është koha e përgjithshme që keni shpenzuar duke parë dokumentet? Gjithsesi ta vesh ato. A përgjithsisht sa herë në ordë apo vetë ato në çetë kohën sa kanë? On this particular occasion. Jo, e kemi fjalën për këtë rast specifik, për këtë rast konkret. Të të shpëmë, pësa e ku është, o kone limitume, ke mujtë me këshyru. And you can't recall how many. Dhe nuk të kujtohet se sa dokumente ke parë, apo jo? Që, u zhja kam dhejtë në folë. Ajo është... Of course. Për Vukševiqin. Sigurisht.
këto e kam lexuar në Tina edhe gjuhën serbe. Nuk e një fort mirë, veç prafërsisht e një, dhe kom lezu disa letra, këtë kredenciale që më bërë për mes Vukševicit edhe SPU-s. Thank you. Faleminderit. Të nderuar gjykatës, a mund të vijojmë leximin e pjesës së mbetur deklaratës? Gjykatësi po. Deklarata vijon si më poshtë. Tashmë e kishim marrë një vendim kolektiv, ose me 14 ose me 15 shtator, që nëse ndodhnin të sillnin dokumente të tjera, do të thritej një konferencë për shtyp dhe do të informohej publiku lidhur me përmbajtjen e paketës dhe dokumenteve. Kështu edhe vepruam. Më 22 shtator 2020, së bashku me Emin Latin, ishim në salën e konferencave në katërn e sipërm të ndërtesës së OVL-s. Kur e dëgjova një rrëmuj poshtë në zyrat e OVL-s. Shkova poshtë dhe pashë që Aibja ishte shqetësuar, kështu që u përpoqja të qetësoj atë. Ajo më tha dhe tani e di që një mashkull kishte hyrë në zyrë dhe i kishte sjellë dokumentet të cilat kishte hetur në dyshemë. I shkova shpejt dokumentet të cilat dukej se ishin në aktakuza dhe ishin në gjuhën angleze. I njiha emrat aktakuza dhe u trondita sepse ata ishin heronjtë e mi dhe vetmohues për çështjen. E dija që kjo ishte vepër e Serbisë. Pas burgimit Hysni Gusatit, rreth prafërsisht mesit të majit 2021, kam parë prindit e tij të vjetër, derisa ishte në muze dhe më erdhi keq për ta. Jam i gatshëm të vi dhe të dëshmoj në VSK në Hag. Ky është fundi i deklaratës tuaj. Sorry, anything further for directing? Gjykatësi, keni diçka tjetër sa i takon dëshmitarit? Jo, zoti Warboys, keni ndonjë pyetje? Zoti Warboys, jo, nuk kemi asgjë, faleminderit. Zoti Halling? Zoti Halling. Faleminderit, nderuar gjykatës. Mirëmëngjes zoti Gashi, un jam Matt Halling dhe jam prokuror i asociuar me SPS-n. Dhe do t'i bëj disa pyetje sot në mëngjes. Deklarata e cila u lexua tani është një deklaratë e cilën juve e keni nënshkruar me 15 korrik 2021 apo jo? And in the statement that you saw, dhe në këtë deklaratë që keni nënshkruar në paragrafin 14, ju keni thënë që keni shpenzuar 2 deri në 3 orë për të rishikuar paketën me materiale që ishte dërguar në OVL TÇK-s. A është kështu? Kam mundësi që gabim këtë. Më përkëthem. The statement on 15 July. Deklarata që ju keni nënshkruar me 15 korrik është në gjuhën shqipe apo jo? And do you speak Albanian? A e flisni në gjuhën shqipe? So, did you review? A e pat përsëritur edhe një herë pra deklaratën përpara se ta nënshkruanit? And in paragraph 20. Në paragrafin 28 të deklaratës që keni nënshkruar, ju thoni që e keni i keni parë dokumentet në paketën e dytë për deri në 4 orë. A është kështu? Pra, përsëritur në dy ato bën gabim. Në kë ora. Sepse s'ka pas mundësi më bo 4 ore, se kom kohë e shkurt aja. Se 4 ore s'ka mund me ndodhë asë, se aja, kër janë thirë, medjat, ajo kom një orë, pejtë kom një orë, s'ka mund të në me pas qasë më shumë. Për shta. Kjo e vërtet tanë. On 6 September 20... Me 6 shtator 2021, ju keni nënshkruar përkthimin anglisht të këtë njëjtës deklarata, është e saktë kjo?
Do you speak English? Ai flis në gjuhën angleze? The statement read back to you. Po deklarata, a ju lexua përsëri mbrapsht juve përpara se ta nënshkruanit atë? Më ka lexu, po kjo ka kanë lëshen, se kërira dhe këtu për sa të thashtë ti përmesuë. Plus edhe fillim pak, po në zdeshta më ndryshë se shkolla është e kërpe me, po në zdeshta me ima ma detalin, fillim eshtë kërë konë. Vjen bëtë dhe salqime të vëglejmë. Did you make any corrections to your... A ke bërë në një korrigjim në deklaratën e datës 6 shtator 2021 për parës të nënshkruarit, nënshkruanit, dhe më thënë në momentin që ju ledzua? Unë kërë e këmë ledzua dhja, i këmë vrejtë qëto gabinë në qëmë bërë. Who read the statement back to you? Kush ta ledzoi mbrapsh deklaratën me 6 shtator? Këmë ledzu vetë, besë që vetë këmë ledzu, s'ka pasë mrapë shumë a ledzu kërkush. Po në qëta shurë marë këto, e këmë për cilë dhe po që jenë dhe gabime, teknike. Mr. Gashi, right now I'm talking... Zoti Gashi, tani po flasë për versionin në anglisht dhe deklaratës tuaj. Ju thatë që për parës të nënshkruani të deklarat, dikush e lexoi përsëri deklaratën. Pyetja ime është kjo, kush ta lexoi përsëri deklaratën për parës të nënshkruanit? Është kënë admire, kërëjarët që në ka përkëtuje se në sekëm ditë anglisht. Did you indicate any corrections at that? A i thatë atë mirërit juve që të bëndë në një korrigjim në këtë moment? Korrigjim, se përkëthimi këmë pak më dhe për edhe herën e parë, edhe në dytën e këmë. Nuk e këmë fjallë fort adekuate që janë në shkruve. Që ta shko dikon këmë pak gabime e kështë përkëthimë. So I'm correct that the two mistakes... Pra, a e kam të saktun të gjë që të dy gabime që identifikuat sot janë në dy gabime që keni identifikuar dhe me admire me datë 6 shtator 2021? Ta shimo. I'm talking about... E kam fjallën për datën 6 shtator 2021. Pyetja ime është, atë ditë, ju, a i keni komunikuar të njëjtë atë korrigjime që i thatë, në thatë në gjykatë sot? Jo, ja, së qenë konë. Po ta që këmë kuptu i këmë po se, edhe më falë se, në dy vjetë i këmë krye, në kërpe me ashtë shate, këtë nuk është i cekon heqë, kërë këmë krye shkollën, shkollën mesme. Dynë, në kërpe me, dynë po dhije vjenë. Ashtë. Për shtanë të thashtë apëm me regullu këtu. Fillëmisht shkohë, shkohë fillëmisht eshe. Is the summary that... Për mbledhja që sa po ja u lezoj zotin Bowden rreth viteve tuaja në shkollë, a ishte sakt? Kryo, se kemë dy paralele, kënë në dhame, në podëjef dhe në kërpime. Paralelën e parë, dy vjetë, viti parë, dy të bënë në kërpime. Kështë i tretë dhe katër të bënë po dy jelë. A shpërngullja që shkruan të shpërngullja, që thë. E ato është, ajo që të gabim është se dy vjetë i këmë kryrë. Shkodës mesme në kërpime, dy në po dy jelë. So is paragraph 1 Pra, paragrafi 1 që sa po ju lexua juve këtu, a është i sakt apo jo? Mënyra se si ja lexoi këtë paragraf zoti Bowden. Çe. A bëm me lexu, më fal? A bëm me lexu? Please. Po. Po.
Jam lindër në Dabërdan në komunën e Podijës, Kosovë. Jam shkolluar në shkollën lokale. Shkolla lokale është në fshat, Dabërdan. Jam shprëngullën, 84. Kjo jam shprëngullën, nuk po është shkollën 2 vjetë këto. Këto 2 vite në Kërpeme, në shkollën, shkollën mesme, 2 vjetë. Më vonë në Podijë, 2 vjetë, 4 vjetë është, që të boli... Së shkru heçtë, shkallimin. And you indicate... Dhe e keni nëzirë të, e keni ngritur të së shqetsim edhe me datë 6/7/2021, e keni thënë të? Ska mu, së vendosa, ku me ditë që qa u bo gabim, së pa dijo në qa u bo gabim. Se unë e kom caktu, e kom thonë që qështo është, se unë e... Shkodhën e këmë kryu në qatë tjerë, së mëjnë me thonë që këmë kryu dikon tjetër, kur e këmë kryu qatë. Were you ever presented with an amendment? A të shdën ndonjëherë një version e ndryshuar i deklaratës së 15 korrikut që reflekton dhe këto ndryshime që thatë? Pas dhe shka përja shumë, këto, e këto që kjo është kabimi për shkollë edhe për që i parë është. Verzion i parë është. With the comments that you... Komentet që dhatë ju, lidur me kohën që keni përdorur për të parë paketën e parë dhe paketën e dytë, pra informacionin që ndodhën në këto paketa. A të regojnë këto korrigjime që keni bërë ju me datë, kanë qënë pjesë korrigjime që keni bërë me datë 6/7? Ashtë qyshorë, nuk po mëjmë e ditë në këto. Se në këmë në shkodhën, kërpe me këtë, për qa po kapim, nuk mëjmë e ditë. Se o s'kom bujtë mi mahu shkollën që jem kom, përshamë, sa të vite që jem kryje. Jo pa delë që më nështë jem veç shkollën fillore dhe këtë gjëjshë. Mr. Gashi. Zoti Gashi, kur të ledzua me 6/7/2021, ky citim që kam shpenzuar 2 ose 3 orë duke rishikuar dokumentet, a i informove antarët e mbrojtjes me cilit po flisje që kjo pjesë ishte e pasakt? Në këna thonë, po tash s'pon kujtohet. Were you ever presented an amended... A të shdën në njëherë një version ndryshuar i deklaratës së 15 korrikut 2021-shit me ndryshimin e këti faktje në Shqipë? So your Albanian statement of... Pra, deklarata juaj e datës 15/2021 nuk është ndryshuar asnjëherë pas ju e keni nënshkruar atë. A është saktë kjo? And when that same member of the... Dhe kur i njëjti antar i mbrojtjes ju lexoi nga paragrafi 28 dhe ne i kaluam dokumentet megjithëse jo të gjitha ato deri në 4 orë, a ju that, i that këti antari që duhet bërë një korrigjim lidhur me këtë fragment më datën 6/7/2021? Dhe thamë. Dhe që këtu kërë dhe po shtu gabime që ishën kënë edhe me këtu ishtrova këto. Se dhe në banja, sa probleme që. You had a preparation session with the... Ju keni bërë një seancë përgatitore me mbrojtjen e zotit Guzati këtë javë. A është saktë kjo? Më taku këto? Këto? This week, on... Kësa javë, këtë javë, me 7/10, a është e drejtë kjo? Është saktë? Preparations. A i rishikua deklaratat tuaja në këtë seancë përgatitore? Ju thonë. Se shkurt ka ne, tha. 5 minutës ka ne. Did you review your statement before that preparation session? A i ke qyrë deklaratët tua për para kësaj seance përgatitore?
dy ditë e këm pak të këshyra, kër e pash që ka gabime. When did you look? Kur I ke parë për para seancës përgatitore? Së për ditash, dhja për dhja e ledzore, po që nuk është ashtë shkollime, asë këto gabime që jenë bo. Mr. Gashi, Zoti Gashi, dua t'ju lexoj një pjesë të një emaili nga mbrojtja e Gucatit. Ky email është dërguar më datë 7 dhjetor 2021 në orën 8:14 dhe ka lidhje me këtë seancë përgatitore. Unë thash që seanca ishte më datë 7 dhjetor, por në fakt emaili thotë se ka qenë në mbrëmjen e datës 6 dhjetor. Ju lutem, më dëgjoni me vëmendje çfarë do të lexoj dhe pastaj kam disa pyetje tjera. Ditën e hënë, më datë 6 dhjetor 2021, Hugh Bowden, bashkëmbrojtësi, Eleanor Stevenson, bashkëmbrojtëse, dhe Muharrem Halilaj, antarë i ekipit, zhvilluan seancën përgatitore me dëshmitarin DW1245 Çel Gashi në mjediset e dhomave të specializuar të Kosovës në Hagë nga ora 7:25 deri në orën 7:45. Deklarata e dëshmitarit DW1245 që mban numrin DHG0190 deri në DHG0194 është nxjerrë zyrtarisht si pjesë e paketës 64 në përputhje me udhëzimet që trupi gjykuesi ka dhënë për pranimin e materialeve në përputhje me rregullën 154 me sqarimin dhe me korrigjimet e mëposhtme të nevojshme. Dëshmitar konfirmoi se përmbajtja e deklaratës së tij është e saktë dhe s'ka nevojë që të bëhet asnjë ndryshim i deklaratës. Zoti Gashi, kështu keni thënë ju gjatë seancës përgatitore këtë gjë? Si që këmë thonë, po, në kurera dhe pashë kështë do. Dhe pashë në gabime, kurera dhe. Kur dhja për dhja pashë në gabime. And you indicate... Këto gabime, ja bëtë ditur mbrojtjes së Gucatit gjatë seancës përgatitore? Fëllë e mështë, jenë konë gabime dhe matë në lo. Kur bohe raport, se jenë kërëgjuhë, dy të rekë të jenë kërëgjuhë. Po gabime ka pasë teknike shumë. Gjithmonë ka pasë gabime. Mr. Gashi. Zoti Gashi. A nuk është e vërtet se ky vlerësim për 2 deri në 3 orë që ju e keni dhënë në korrik në 7 orë dhe në 6 dhjetorë. Pra, e kam fjallën 2 deri në 3 orë për të parë atë paketë, materialet e paketës së parë, është në fakt se kështu e mbani mend se aq orë keni kaluar. Herën e dytë se 4 orë s'ka pas mundësi sa ato hera e dytë është kanë këtë një orë, një orë gjysë që i kem thirrë edhe mediat. E janë ardhë, e këtu përdo të 4 ore, e 4 ore në kom medje të jenë konkretë, s'ka pas mësio në me një zvuë që ato. Për që tonë e përbim në ato, dytën, 4 ore. Pyetje e bëra në lidhje me paketën e parë, po e përsërisë edhe njërë. Zoti Gashi, a nuk është e vërtet që ky vlerësim 2 deri në 3 orë që e ke bërë ti dhe e ke dhënë në korrik në 7 orë dhe në 6 dhjetor lidhur me shqyrtimin që e keni bërë paketës së parë të materialeve, në të vërtetë është ajo siç ju kujtohet juve se aq kohë ju është dashur, ose më falni, aq kohë keni kaluar për shqyrtimin e asaj pakete. Ju lutem këtë pyetje të përgjigjeni. S'ka mund të kënaqesh shumë se besa kur shikon gjatë se 2-3 ore është punë e madhe me lezuatë, se ke pas edhe tjera punat të teknike, sene, për shta, së besaj që ka mujtë në kongë atë shumë. And in relation... Në lidhje me paketën e dytë tani, sa po thatë se mbase ka qenë një orë, a një orë e gjysëm që keni kaluar duke shqyrtuar materialet,
Pak më herët sot that 10, 15, 20 minuta dhe një cila. Me thash, një ore gjys janar, mediat e s'kem pas kohëna me bo 4 orë. A të shkun 4 orë? A shkun? Dhe një ore gjys gati janar, mediat edhe janar ato, s'kem mujt me ledzu më kërë janar mediat e kërë ati. Unë me shtone, po binda, si s'ka mundësi 4 orë, s'ka pas kohë gjysh. Jo, edhe jo, vetë, shëqoje vetë këshërë. As of this, Zoti Gazhi, tani, në këtë moment, si pas vlerësimit tuaj, si që e mani mëndë, sa ko keni kaluar me shqyrtimin e paketës së dytë të materialeve? Edhe ato, jo, këtë për me herë, po, ndërku kështë, sa kam pas mundësi. Can you a mund të na shpjegoni pse herën e parë këto numra janë paraqitur si dëshmi? Më falni, pse është hera e parë, ta riformuloj pyetjen. Pse është hera e parë sot paradite që po e thoni këtë vlerësim kohor? Pse sot kom pas mundësi më taku me juve? So you gave these as pra, këto korrigjime i dhatë sot mëngjes, nga që po flisni me mua tani, kjo është përgjigje juaj? Mr. Gashi, you said Zoti Gashi, sot në mëngjes thatë se është shqyrtua diku nga 70 deri në 100 dokumente kur morët paketën e dytë, kështu? Pa, e këmë shetua dhe e këmë syrës. I'm sorry, was the 70 to 100... Kërkojnë dijes, pra, 70 dhe 100 dokumente kur i përmendet në lidhje me paketën e parë, a me paketën e dytë që i shërtuat? Së dija, në parën së në dytën, ka mësi, mësë në dytën mësë kam. Nuk pa mëj, së që më sigurët, në dytën mësë kam. Can you explain what... A mund të na shpjegoni pse është përfshirë kjo, më fali, pse nuk është përfshirë kjo, pse nuk është shkruar kjo në deklaratën të tuaj? Që këmë shikua? Unë këmë... Dukon e këmë cekë që unë e këmë këshyrë këto, atë të këshkruën dikon, që këmë ledzohë. Did you indicate... A u a bëtë ditur se sa dokumente keni shqyrtuar kur ju a morën këtë deklarat? Në këshyrë, se se përfatësisht, që me ledzohë, atë këtë kapak e këmë ledzohë edhe... Së më kanë dokë disare levante dhe e këmë lënë këtë. Mr. Gashi, dhe... Zotë Gashi, nuk ishte kjo pyetja. Pyetja është, a ja keni bërë të ditur se sa dokumente keni parë i patë kur edhe atë deklaratën? Po, ka pas mësi që i këmë shikua, po thamë, ka mësi edhe veç i këmë kalu kështë, para fësësht i këmë shqyru. Your Honor, if I could get the... Indërë gjukatës, a mund të nëndimoj të rupi gjukues që të marrë një përgjigje për pyetjen time? Gjukatësi, Zoti Gashi, duhet i përgjigje një pyetjes si që bëjt. Ta një pyetja është kjo. A u a keni të rëguar së sa dokumente i patë, kur e keni dhënë deklaratën? Pra, kur keni dhënë deklaratën, u thatë së numërin e dokumenteve që i patë, materialeve që i patë? Në shtarit, më shletue, pa tash. Unë e kamën si që dhe i këmë lezu, dhe i këmë kaluar së.
asked. Pyetja është kjo. A e treguat se sa dokumente I keni parë ditën kur e dhatë këtë deklarat? 60 pavarësisht të shumit. And you said that on the Dhe këtë 60 e that në ditën kur e dhatë këtë deklarat? Mos e kam fillimisht, e para, mos e kam. Mr. Bowden, me... Zoti Bowden, ju lutem, a mundet ti ta uzoni klientin që të përgjigjet pyetjes? Avokati Bowden, inder gjykatës, do doja të thosha edhe këtë. Paragrafi 14 sigurisht nuk është lexuar sot në mëngjes dhe për mbajtja e paragrafit 14, nëse është apo jo, ai që kërkohet mbase mund të kujtonte zotit Gashi rreth anat lidhur me paragrafin 14 gjykatës. Në fillim do të marrim përgjigje për ti për këtë pyetje pas Tajnë, do të doni, mund të sqaroni, avokati I ndërruar gjykatës, ati po I kërkohet që, më falë, ati po I bëjt pyetje lidhur me përmbajtjen e deklaratës që ka dhënë përfaqësuesve të tij, pra përmbajtjen e deklaratës, sigurisht, po nuk është në mënyrë specifike e përmendur në paragrafin 14. Gjykatësi, 14-a nuk u përjashtua nga leximi sot, prokurori, u përjashtua, në fakt, në këtë paragraf nuk kishte një shifër, një numër, gjykati, kështu e kuptoj edhe unë, avokati, ndërë gjykatës, ne po hym tani, po të diskutimi I fjales disa kështu që gjykati, po, gjykati, zoti Gashi, ju lutëm, të mbjetni një përgjigje, ditën kur ja keni dhënë deklaratën, mbrojtjes, a u that atyre që e morën deklaratën që keni lexuar 70-100 faqe? Thank you, that's all. Faleminderit, kaq. Mund të vazhdoni, zoti prokuror. Prokurori. Interroj gjykatës, është ora 11:03 minuta. Mendoj se ky është momenti I duhur për të bërë pushimin në funksion të pyetjeve tona. Gjykatës, edhe sa minuta ju mbetën, avokati mendoj se gjysmë në orën e parë. Gjykatësi e ndërpresim këtu seancën, do të rikthehemi në orën 11:30 minuta. Ju lutem shoqërojeni dëshmitarët të dalin nga sala. All right. Can you hear me? Dëgjoni, zoti Gashi? Mr. Halling, you may continue. Zoti Halling, mund të vazhdoni. Prokurori, faleminderit dhe gjykatës. Pyetje. Zoti Gashi, tani dëshiroj që të kalojmë më datën 8 shtator 2020. Është e nesërmja e ditës kur I sollën paketën e parë materiale në OVLOSHK. Në deklarat, keni thënë, se ishit në zyrë dhe aty ishte edhe ZPS-ja dhe po flistit me këtë suedezin nga ZPS-ja. Pse kishte ardhur ZPS-ja në zyrën tuaj atë ditë? Lizni mikrofonin, lutem. Seems your microphone needs to be turned on. Please repeat your answer. Përsëritini edhe një përgjigje, ju lutem. Alenun, atëre kuptum. The SPO came... ZPS-ja u këthyje
që të merrte dokumentet që i kishin ardhur në datë 7. Pra kështu është? And they came with a dhe erdhen me një urdhër gjykate për këtë qëllim. A nuk është kështu? And for a while dhe për një farë kohë dokumentet nuk u dha atyre sepse doni t'i japni prokurorit kosovar. Kështu? And the SPO dhe ZPS-ja u përgjigj sipas paragrafit 20 të deklaratës suaj që mund të rrinë këtu një muaj për askush nga prokuroria e Kosovës apo nga policia nuk do të vi pa aprovimin ton. Kështu? At the time of this discussion, në momentin kur është bërë ky diskutim, pati një lloj konflikti aty për këto dokumente. Domethënë, në kuptimin që ju nuk doni të japni dokumentet ZPS-s. Kështu? Prokuroria e Kosovës ato, për sa? Did the SPO ZPS-ja në ndonjë moment gjatë këtij diskutimi a tha që overlon që këja mund t'i mbante dokumentet? A e tha mund me mbajt, sa ata ishin vërtit atë, s'kishin që në nëmë, dhe tha, bëk falisht të tha, na tha, ju tha mundi me thirë, tha, prokurinë në Kosovës, tha, po, aja ta e dhënë në lejen një muaj ditë, dhe nëse e në dhërë nuk ka mundësi, tha, me orë dhe me i morë pa e dhënë lejena. And the SPO dhe ZPS-ja nuk u largua atë ditë deri në momentin që i mori dokumentet për jush, kështu? And when the other dhe kur erdhën paketat e tjera në datë 16 dhe 22 shtator, ZPS-ja po kështu erdhi dhe i mori këtë dokumente, kështu? Mr. Gashi, Zoti Gashi, gjatë kësa jave, a keni parë ndonjë prej dëshmive që kanë dhënë dëshmitarët e tjerë në këtë çështje gjyqësore? Këto sa këna? Yes, here, this week. Pra këtë javë, dëshmitarët e tjerë kanë dhënë dëshmi, ju e keni përcjell këtë dëshmi në video? Në pjesë shkurt, kërë që mi e këmë përcjell telefonin ka pas mundësi. You say fragments here that ju thoni në një pjesë të shkurtër aty këtu në telefon. Do thotë që seancat gjyqësore i keni përcjell në telefon këtë javë. Afërsisht pjesë të shkurtër, s'më në thonë sa. Are you aware? A jeni në tjeni që gjatë kësa jave ka pasur është dëndë shmi këtu lidhur me kozgjatjen gjatë së cilës paketat me materiale janë këqyrur nga vëllë UÇK-ja për para konferencave për shtypë? A bënë dhe pjusim falë? Certainly. Pa tjetër. A jeni ju në tjeni se gjatë kësa jave këtu ka është dhënë dëshmi në sallë lidhur me kozgjatjen e këqyrjes së paketës së paketave të materialeve në OVL për para konferencave për shtypë? Unë se shumë sekvenca shkurta s'kom pas, jas. Nuk kom pas. You recently kohët e fundit keni bërë takim me shumë prej dëshmitarve të mbrojtjes që kanë dhënë dëshmin lidhur me këtë çështje, kështu? And isn't it correct that you an nuk është e vërtet që ju veten e konsideroni mbështetës të akuzuarve në këtë çështje gjyqësore? Mendon për këtë D? That's right. Po. And that's in fact prandaj edhe jeni këtu sot për të mbështetur të akuzuarit në këtë çështje gjyqësore. Këto tre paketa që i kanë shkuar
organizatës e veteranëve të luftës, ju dëshironit që t'i jepeshin për shtypit, apo jo? Because you wanted to un... Sepse dëshironit që të cënonit dhomat e specializuar të Kosovës, kështu? Jo me cënu, po këmë dartë me qitë në dritë atë bashkëminimin e dhomat specializuar dhe regjimit sërbisë. Pashpunimin, mas dhoma specializua të SPO-s dhe të sërbis. Mr. Gashi, please... Zoti Gashi, ju lutem, edhe njerë, pyetja është. Dëshironit që ti minonit dhomat e specializuar të Kosovës, kështu? Në thash mendimin tam. Please answer that question. Ju lutem. Mund të përgjigjeni kësaj pyetje me po apo me jo. Donit ti komplementonit apo minonit dhomat e specializuar të Kosovës? Isn't that right? Na vetëm drejtën këtë dashnë me ka dhuës është. Your Honors, if I can... I prokurorëtor gjykatës, a mund të kërkoni që të bëjt pyetje? Zoti Gashi, është një pyetje që kërkon ose po, ose jo. Mund të përdoni ose jo, nëse po. Do you need to have this? Dëshironi të përsërisim edhe njëherë pyetjen? Mr. Halling, ask the question again, please. Zoti Halling, lutem, bëjni edhe një pyetje. Prokurori, pyetje, dëshironi të minonit punën e dhomat e specializuar Kosovës, a nuk është kështu? Dëshiru, po, ju vetë i këni minu, si këni marë material për Serbia, kësë ki qa me thurëtë. Materialin, këmi për të nëjë, për mes SPV-sorët atje, jo. Nëse këmë pruva të atje. Mr. Gashi. Zoti Gashi, keni thënë këtë në paragrafin 15 dekretësuj. Menduam që publiku Kosovar duaj të informoj lidhur me përmbajtjen e paketës, me qënë se kjo do t'i minon të dhomat e specializuar të Kosovës, i cili është organ që nuk e njohim të legjitim. Ju këtë mendoni, akoma, kështu e mendoni, vazhdoni ta mendoni kështu. No further questions, Your Honor. Thank you, Mr. Halling. Nuk kam pyetje të tjera. Gjyqësi, si falenderoj, Zoti Halling. Keni ndonjë pyetje plotësuese, Zoti Boden, avokati? Kam dy pyetje të cilat dalin nga kundërpyetjet e bëra nga prokuroria. Kanë të bëjnë me Zoti Gashi dëshminë që keni dhënë për datën 7 shtator dhe 16 shtator. A kam të drejtë nëse them se se ka dy periudha kohore në të dyja këto ditë? Prokurori, ndërgjykatës, kjo pyetje nuk është e saktë. Avokati nuk ka marruar akoma. Vazhdon pyetja. Periudha e parë është periudha totale e kohës midis momentit kur mbriti paketa në zyra të OVL-s deri në thirrjen e konferencës për shtyp. Pra kjo është periudha e parë kohore, kështu? Pra fillon nga momenti kur erdhën dokumentet dhe vazhdon deri në thirrjen e konferencës për shtyp. Dhe kjo është një periudhë kohore e cila qartësisht dihet se sa është, kështu? And then there's a... Pasta ka një periudhë tjetër kohore, që në fakt është periudha gjatë së cilës faktikisht ju keni këqyrë dokumentet. And those... Dhe këto dy periudha të ndryshme kohore nuk janë e njëjta, nuk përkojnë kozgjatje. Dhe këto dëshironi të thonë dhe këto. I think further on.
Avokati s'kam gjë tjetër për shtuar ndër gjykatës. Gjykatësi, faleminderit. Zoti Warboy, s'keni ndonjë gjë për të shtuar? Avokati Warboy, më duket se jo, po nuk e di ç'më thot zoti Radina. Ah, jo, në rregull. Gjykatësi, dëshironi që t'i afroni klientit për të marrë udhëzime? Avokati, jo, i morë, në rregull. Gjykatësi, prokuroria, prokurori, asgjë më shumë. Gjykatësi, faleminderit. Nuk e di antarët e tërbëgjikues nëse kanë gjë. Gjykatësi, zoti Gashi, këtu mbyllet dëshmia juaj. Mund të largoheni tani. Ju falenderoj për pranin të uaj këtu. All right, in gjykatësi, në rregull, lidhur me marrjen në pyetje të dëshmitarëve nga zoti Iris, tërbëgjikues ka vendosur si më poshtë. Tërbëgjikues e miraton kërkesën e mbrojtjes së zotit Gucati për të rithirur këta dëshmitarë. Tërpërgjikues ka vendosur në bazë të tyre arsyeve nxjerrja me vonesë e materialeve lidhur ka të bëjë me faktin se prokuroria i ka nxjerrë këto mbrojtjes me vonesë dhe i ka kërkuar tërpërgjikues urdhër që të mos nxjerrë. Gjithashtu, tërpërgjikues vërën argumentin e ZPS-s mbi efektin që kanë të pretendimet për shtyrë në kryerjen e krimit. Më falni, nuk është kjo, të tërpërgjikues e ka shtyrë marrën e vendimit ndër të tjera dhe material që e 91 dhe që e 95 dhe në 200 dhe në përfundim të paraqitjes e provave nga ZPS-ja. Për këtë arsye, materialet që janë urdhëruar të nxjerrin i kanë shkuar mbrojtjes pas mbylljes së paraqitjes provave nga prokuroria dhe nuk e ndihmonin mbrojtjen në momentin kur mbrojtja ka bërë kundërpyetje dëshmitarëve. Tërpërgjikues vërën argumentin ZPS-s me efektin që kanë të pretendimet për shtytje të kripit. Megjithatë, tërpërgjikues mban parasysh se këta dëshmitarë po thirrën pasi ka përfunduar paraqitja e provave ZPS-s në përputhje me premtimet e tërpërgjikues për ta përmbushur një kërkesë të tillë. ZPS mban qendrimin se nuk ekziston asnjë bazë për të kthyer asnjë aspekt për cilin kanë dëshmituar më parë këta dëshmitar, dhe informacioni për material të rregullës 102.3 janë të delikata dhe rrezikojnë të kompromitojnë betimet e ndryshme të ZPS-s. Për këtë arsye, tërpërgjikues urdhëron mbrojtjen të bëjë pyetjet me këto kufizime. Nuk lejohen pyetje për asnjë temë tjetër veç materialeve të nxjerra në përputhje me vendimet F413 dhe F435. Megjithëse mbrojtja nuk është detyruar të japë paraprakisht një përmbledhje të pyetjeve të cënuara, të bëhet e ditur nga ana e mbrojtjes paraprakisht lidhja me çështje informacione përpara se të bën pyetjet, pra që ka të bëjë me këto dokumente. Për arsye sigurie, në përputhje me rregullin 120, mbrojtja udhëzohet që kundërpyetjet i bëjë në seancë private. Trupi gjykues do të shqyrtoj transkriptin dhe të të urdhërin klasifikimin nëse është nevojshme, duke pasur parasysh që dy dëshmitarët janë në dispozicion për të dëgjuar javën e ardhshme nga e mërkurë deri të premten, tërpërgjikues pret që ata të jenë të gatshëm për të dëgjuar ditën e mërkurë datë 15 dhjetor para dite. I kërkohet mbrojtjes që ti jap tërpërgjikues dhe ZPS-s një vlerësim të kozgjatjes së nevojshme nga anë që mendon për kundër pyetjet për se cilin dëshmitar brënda datës 3/10/2021 brënda orës 4. Këtu mbyllet uri dhe ngojarisht. Zoti Iris, mund të japni këtë vlerësim sot, apo preferoni të përdoni afatin? Avokati, unë mund të them që tani që nuk parashikojmë që kundër pyetjet të zgjasin më shumë se një gjysmë ore. Që kasi falenderit.
Now, as to some help. Tani kam dhe disa çështje administrative. Zoti Riz, zyra administrative na ka informuar se dëshmitar tjetër, Zoti Vazliu, nuk ka mbërritur ende në Hagë dhe nuk është i disponueshëm për të dëshmuar sot. Dëshirojmë, do donim që ta fillonim dhe ta përfundonim dëshminë e tij ditën e mërkurë. Mund të na jeni ndonjë informacion lidhur me këtë? Avokati. Mund të jap këtë informacion. Pjesën më të madhe të provave nga anë mbrojtjes i kemi paraqitur. Tani ndodhim në një moment ku ne do të rishikojmë se deri ku do të jetë nevojshme për të dëgjuar dëshmi të tjera. Sa i takon dëshmitarëve, flas. Do t'i japim informacion të përgjithësuar të përgjikues me të marrë vendim për këtë. Ka çështje të tjera administrative të cilat do të donim që të diskutonim për para se të ishin në gjendje që ta mbyllim zyrtarisht paraqitjen e provave nga ana jonë, sidomos sa i takon ty dëshmitarëve që janë rrithirur, po kështu do të ketë një kërkesë për pranimin e materialeve jo përmes dëshmitarëve dhe për çështje të tjera të të lidhura, cili do të parashtrohet në përputhje me urdhrin sot, gjithashtu parashikojmë që të kërkojmë të pajtohemi për disa fakte lidhur me ZPS-n përpara se ta mbyllim zyrtarisht paraqitjen e provave nga ana jonë. Sigurisht synojmë ta bëjmë këtë javën tjetër, nëse nuk do të kemi mundësi, atëherë do të drejtohemi trupit gjykues në momentin e duhur. Por jemi të vetëdijshëm se duhet ecur përpara edhe me paraqitjen e provave nga mbrojtja e zotit Haradinaj, dhe trupi gjykues ka urdhëruar fillimin e paraqitjes e provave nga zoti Haradina javën e ardhshme. Kështu që ne nuk parashikojmë në një gjë që ta pengoj fillimin e paraqitjes e provave nga mbrojtja e Haradinaj javën e ardhshme. Sa i takon çështjeve, sidomos sa dëshmitarve që të përmendur, dëshmitarit më falni të përmendur, ne po rishikojmë çështjen tonë dhe mundet që të mos ketë nevojë për dëshmitar të tjerë dhe mund të mbyllet vetëm me kundërpyetjet që do t'i bëjmë zonjës Pumper dhe zotit Jukic të mërkurën para. Mr. Rees. Gjukaci, Zoti Rees, dëshirojmë që më para prakisht në informoni për dëshmitarin e fundit, në base brenda ditës e martë, dë avokati pa tjetër, Gjukaci, së dytin, dëshirojmë që të mund të tamë.
Kush është Zvonko Veselinovic? Çfarë shkruajnë mediat ndërkombëtare për të? Cilët janë bashkëpunëtorët e tij? Së bashku me Radha Qiqin, me të cilin ka lidhje familjare. Drafti, versionin draft, ndoshta nuk është i saktë, kështu që kërkoj ndjesën ku ndihmoj dot për momentin. So the statement is... Deklarata është DHG-0447 deri në DHG-0449. The exhibits refer to their... Provat materiale të përmendura në të janë DHG-0392 deri në DHG-0404. DHG-0444 deri në DHG-0446. DHG-0431 deri në DHG-0443. DHG-0405 deri në DHG-0418. DHG-0419 deri në DHG-0430. DHG-0390 deri në DHG-0391. DHG-0388 deri në DHG-0389. Dhe DHG-0364 deri në DHG-387. DHG-0387. Mbase mund të ketë kuptim që të jepet një numër B edhe për deklaratën dhe për provat materiale, duke sigur sekretaria po aprovon me kokë. Do t'ja lë në dorë sekretarës, a i takon aspektet e teknikë. Sekretarja, të nderuar gjykatës, dokumentet sipas rendit të lexuar nga zoti Riz, DHG-0447 deri në DHG-0449 do të shënohen si prova materiale 1D10. DHG-0392 deri në DHG-0404 do t'jen prova materiale 1D11. DHG-0444 deri në DHG-0446 do t'jen prova materiale 1D12. DHG-0431 deri në DHG-0443 do t'jen prova materiale 1D13. DHG-0405 deri në DHG-0418 do të jenë prova materiale 1D14. DHG-0419 deri në DHG-0430 do të jenë prova materiale 1D15. DHG-0390 deri në DHG-0391 do të jenë prova materiale 1D16. DHG
0388 deri në DHG 0389 do të jenë prova materiale 1D17 dhe DHG 0364 deri në DHG 0387 do të jenë prova materiale 1D18. Faleminderit nderuar gjykatës. Gjykatësi. Pra provat materiale nga 1D10 deri në 1D18 pranohen sipas rregullit 153 pas përmbushjes së kushteve të parashikuara në rregullin 138 për pranueshmërinë. Faleminderit i nderuar zotëris. Zotëris, faleminderit i nderuar gjykatës. Gjykatësi, tani të kalojmë tek avokati i zotit Haradinaj. Për proces verbal, trup gjykues reklasifikoi shtojtësën konfidenciale 2 të F417, që është përmbledhja e dëshmisë zotit Haradinaj. Zotit Warpoys, ekipi juaj dorëzoi një përmbledhje të provës së klientit me datë 3 dhjetor. Në atë kohë zoti Katman thash i tha panelit që dokumenti thjesht ishte dorëzuar si një dokument i përmbledhur sepse zoti Arandina ishte ende në karantinë dhe nuk ishte mundësi që të nënshkruante dokumentin. A keni si synim që të dorëzoni dokumentin e nënshkruar përderisa sot Haradina është i pranishëm këtu në gjyq? Zoti Warboys, të nderuar gjykatës, faleminderit që ngritët të çështje. Pozicioni im është unë nuk kam kontaktuar shumë me zotin Katman gjatë 48 orëve të fundit sepse nuk është mirë fare. Dhe do thoja që është unë do të mundohem që të jap një përgjigje deri të hënën për prokurorinë, atë do të mundohem që të çështje ta trajtoj gjatë fundjavës. Si kërkoj shumë ndjes, po ky është pozicioni im për momentin, por do ta vlerësoja shumë në qoftë se kjo do të ishte në rregull me ju. Do të thënë ju kërkoj ndjes për këtë njoftim të momentit fundit. Me gjithë ato ne po mundohemi që të ecim përpara në mënyrë më të mirë të mundshme. Gjykatësi, ndërkohë që jemi me këtë çështje, do të ishte mirë të hënën që të na thonit në qoftë se zoti Haradinaj synon që të jap dëshmi si dëshmitar sipas rregullit 154 apo jo. Jam i sigurt që prokuroria dhe zoti Riz do ta vlerësonin që ta dinin këtë informacion, të kishin një përgjigje lidhur me këtë. Zoti Warboys, se kuptuam, të dëruar gjykatës. Gjykatësi, le të themi të hënën deri në drek, duhet të kemi një përgjigje për këtë. Zoti Warboys, do t'ju të regojmë, do t'ju themi, se cilë është pozicionit deri në mesditën e ditës së hënë. Ne kemi diskutuar këtë gjë, sa i takon pozicionit të nën rregull 154. Gjykatësi, e keni diskutuar, por nuk keni vendosur. Zoti Warboys, jo, thjesht e kemi një çështje dhe nuk është e kemi një përgjigje. Gjykatësi, dhe a ke një përgjigje për neve se cili nga dy dëshmitarë do të thirret javën që vjen? Zoti Warboys, po, do jetë dëshmitari 1254. I believe that's all for you, Mr. Gjykatësi, ka që kishën për ju, Zoti Warboys? Zoti Warboys, kemi dhe një tjetër çështje të ndëruar gjykatës dhe po e ngre tani, duke pasur parasysh faktin që kam këtë javë që merrem aktivisht në këtë çështje. Sa i takon shqyrtimit të dëshmitarëve që do të rithiren, unë e kuptoj që afati është sot që të dorëzohet, që dorëzohen kërkesat. Neve nuk planifikojmë që të bëjmë pyetje për pyetjet plotësuese, por mbështesim pozicionin e mbrojtjes së zotit Gucati. Kërkoj të di në qoftë se mund të bëj një aplikim formal për këtë, apo në qoftë se më duhet të trajtoj këtë gojarisht aktualisht. Gjykatësi, në qoftë se doni, mund të thoni dhe gojarisht. Zoti Warboys, mirë atëherë në atë rast, ne do të donim që të kishim leje që të bënim pyetje plotësuese pra për dëshmitarët. Nëse nuk do të kemi pyetje për të bërë, atëherë mund të themi që jemi në mbështetje të pozicionit të mbrojtjes së zotit Gocati. Gjykatësi, a keni probleme me këtë gjë, zoti Holling? Zoti Holling, nuk kemi ndonjë problem me këtë, të ndëruar gjykatës, se vetëm ia gjë është që e kuptojmë vështirësi që ka pasur mbrojtja e zotit Haradinaj në kohët e fundit,
por duam të them që deklarata për përgatitjet është vonë, kështu që do ta vlerësonim në qoftë se deklarata do të mund të na afrohet neve të mërkurën që vjen maksimumi. Gjykatësi është kërkesë e arsyeshme. Zoti Warboys, po, e kuptoj këtë gjë, dhe kjo është një reflektim i diskutimeve që kam pasur edhe me SPS-n. Gjykatësi, mbrojtja e zotit Haradinaj, nuk e dim që se do jetë në gjendje që të ofrohet deklarata e hapjes me datë 15 dhjetor, nuk e dim në këtë pikë, por gjithsesi, në qoftë se do të ndodhë kjo gjë, atëherë do të vazhdojmë me pjesën e provave të real me datë 16 dhjetor. Në qoftë se dëshmitarët të mërkurën do të zonë të dy sesionat e paradites, atëherë mbrojtja planifikon që deklarata e zotit Haradinaj të jepet të enjtë në mëngjes. Është kështu, zoti Warboys, të nderuar, e kuptojmë përsisht. Gjykatësi, faleminderit, kemi përfunduar këtu. Ka qenë një javë e gjatë dhe mendoj që kemi realizuar goxha gjëra sot. Faleminderit për bashkëpunimin, faleminderit për kthyesve. Faleminderit stafit administrativ dhe faleminderit gjithashtu edhe stafit të sigurisë për të gjithë mbështetjen tuaj. Do të shihemi sërish të enjtën në orën 9:30. Sekretare, të gjithë në këmbë.